Për shëndetje, sot do të bëjmë një prezantim të librit të nxënësit Art Pamor 7. Teksti i artit pamor është hartuar në përputhje me kurrikulën me bazë kompetencat. Në hartimin e tekstit është synuar që ai të shërbejë nxënësit në krijimin e identitetit dhe pasurimin e botëkuptimit të tij, gjithashtu mundëson zhvillimin e vetdijes dhe identitetit kombëtar nëpërmjet trajtimit të elementeve dhe vlerave artistike kulturore të trashëgimisë sonë kombëtare dhe asaj botërore. Temat janë të renditura sipas programit që janë të shoqëruara gjithashtu edhe me ushtrimet përkatëse. Ushtrimet janë me nivele sipas shkallës së vështirësisë, nga më e lehta tek më e vështira. Ushtrimet praktike janë me alternativa, me plotësim fjalish, me punë praktike, ka vëzhgim të veprave të artit, gjetjen e elementeve dhe parimeve të artit në një vepër, krijime të thjeshta me teknika të ndryshme artistike, eksperimentime me teknikat e tjera. Ilustrimet që janë në libër janë në përshtatje me nivelin e nxënësve. Libri është një mënyrë ndryshe për të komunikuar nëpërmjet imazhit. Edukimi nëpërmjet artit pamor zhvillon krijimtarinë dhe përvojat personale nëpërmjet zhvillimit të aftësive sipas kompetencave, eksperimentimit, fantazisë, vizatimit dhe përdorimit me kompetencë të një sër mjeteve dhe teknikave, të cilat kanë secila gjuhën e vet shpresë. Ky tekst promovon vëzhgimin, zhvillimin e mendimit kritik, krijimtarinë artistike dhe ndihmon nxënësit të fitojnë ndjeshmërinë për botën vizuale hapësinore të prekshme dhe për eksperiencat personale artistike. Ushtrimet i ndihmojnë nxënësit të deshifrojnë mesazhet pamore. Imazhet me një ndjeshmëri më të lartë të ushtrojnë mendimin kritik dhe ndjenjën estetike. Ky libër bazohet në tre kompetencat kryesore të lëndës së artit pamor: në krijimin, realizimin dhe vlerësimin e veprave të artit. Teksti ka për qëllim të ndihmojë nxënësit në aftësitë krijuese, komunikuese, të kuptojnë botën që i rrethon nëpërmjet artit pamor dhe të dinë të analizojnë në përshtatje me nivelin arsimor elementet dhe parimet e artit në një vepër. Nxënësit kanë mundësi të krijojnë imazhet e tyre duke përfshirë në procesin krijues, duke zbuluar mundësi të shumta të kombinimit të materialeve me gjuhën vizuale për të komunikuar mendimin e tyre. Me anë të këtij teksti, nxënësit mësojnë të ushtrojnë mendimin kritik dhe të zhvillojnë ndjesitë e tyre estetike nëpërmjet vlerësimit jo vetëm të punëve të tyre dhe të shokëve, por edhe të veprave të artit, të objekteve tradicionale dhe imazheve të mediave të marra nga historia dhe trashëgimia kulturore e së tashmes dhe së shkuarës. Veprimtarit bëjnë të mundur që nxënësit të kuptojnë lidhjen midis botës reale dhe imagjinare të artit, të organizojnë dhe të shprehin vizualisht idet, ndjenjat dhe eksperiencat nëpërmjet teknikave të larmishme artistike. Synimi i këtij teksti është që në përfundim të tij nxënësit të jenë kompetent për krijimin artistik, realizimin e punimit dhe vlerësimin e veprave të artit. Çfarë është arti pamor? Nëpërmjet artit pamor, nxënësit kuptojnë se arti është një formë bazë e komunikimit njerëzor. Artet pamore janë një gjuhë universale. Quhen arte pamore sepse perceptohen nëpërmjet shisës së të parit. Nëpërmjet arteve pamore, njerëzit kanë portretizuar botën e tyre, ëndrat, fantazitë, imagjinatën, idet dhe ndjenjat e tyre. Çdo vepër arti reflekton kohën dhe vendin kur është krijuar. Për këtë arsye, arti të ofron një mundësi unike për të udhëtuar në të shkuarën. Artistët në të gjithë botën, pavarësisht besimit, shkollimit, vendit ku kanë lindur, ideve, mendimeve, i bashkon dëshira për të bërë art. Dëshira për të krijuar, performuar dhe vlerësuar veprat e artit është universale mes njerëzve. Arti të përmirëson jetën shpirtërore dhe depërton në skutat më të errta, aty ku asnjë nuk mundet. Nëpërmjet artit pamor, nxënësit dhe nxënësit mund të kuptojnë dhe të shprehin emocionet e brendshme, të cilat nuk i shprehin dot me fjalë. Secili mund të shprehë këto emocione nëpërmjet ngjyrave, linjave, formave e tjerë. Gjuhët e artit pamor, me të cilat mund të shprehen nxënësit, janë të shumta. Aty ku ka kreativitet, ka edhe art. Arti është një mënyrë ndryshe për të perceptuar bukur botën që na rrethon. Arti në jetën tonë të përditshme. Kurrikula me kompetenca ka për qëllim që nxënësit të jenë kompetent në jetën pas shkollimit për njohuritë që kanë marrë në lidhje me artin pamor. Të dinë se si të vlerësojnë një vepër arti, të
të njohin elementet dhe parimet, të njohin gjuhën vizuale nga e cila kjo vepër arti është e formuar. Nxënësit duhet ta kenë në vëmendje dhe kjo ka një rëndësi shumë të madhe, që art nuk do të thotë vetëm të kesh një telaj dhe një panel dhe të pikturosh ose të kesh një copë dru dhe ta gdhendësh. Arti në ditët tona ka marrë një kuptim më të gjerë. Fjala artist përfshin një spektër të gjerë profesionesh. Kjo do të thotë që të njohësh artin e vërtet, të përmirëson cilësinë e jetës, kompetencat kyçe dhe arti pamor. Kompetencat shprehen nëpërmjet përdorimit të njohurive, shkatësive, vlerave dhe qëndrimeve në trajtimin e plot dhe të kuptueshëm të situatave të kontekstit. Këto ndryshime shtojnë domosdoshmërinë e zotërimit të kompetencave që i aftësojnë nxënësit të menaxhojnë ndryshimet dhe situatat e reja. Kompetencat kyçe janë 7. Kompetenca e komunikimit dhe e të shprehurit, kompetenca e të menduarit, kompetenca e të mësuarit për të nxënë, kompetenca për jetën, si përmarrjen dhe mjedisin, kompetenca personale, kompetenca qytetare dhe kompetenca digitale. Kompetenca digitale është shumë e rëndësishme në ditët tona, pasi nxënësit mund të kërkojnë informacionin në internet dhe ta përpunojnë atë dhe mënyra se si do ta prezantojnë këtë informacion ka lidhje me kompetencën digitale. Kompetencat kyçe në artin pamor zhvillojnë sipas një konteksti të caktuar artistik. Në shkallën e tretë të programit mësimor të artit pamor, ato vijnë të ndërtuara nga dy shkallët paraardhëse. Programi i artit pamor ka në thelbin e tij krijimin e kushteve për ndërtimin e kompetencave të lëndës, si dhe të kompetencave kyçe që lidhen me to. Kompetencat lëndore. Qasja e bazuar në kompetenca është i gjithë procesi i të nxënit që zhvillohet në fushën e arteve në përgjithësi në të gjitha shkallët, i cili zhvillohet dhe ndërtohet përmes kompetencave të kësaj fushe, krijimit, performimit ose realizimit dhe vlerësimit. Në të gjitha shkallët e kurrikulës, ato zhvillohen dhe plotësohen më tej me kompetencat specifike lëndore të artit pamor brenda fushës së arteve. Kompetencat lëndore të artit pamor lidhen dukshëm dhe në mënyrë logjike e metodike me kompetencat kyçe. Këto kompetenca janë të lidhura ngushtë me tematikat e lëndës së artit pamor dhe zhvillohen nëpërmjet tyre. Zotërimi i artit pamor nënkupton zotërimin e kompetencave pamore, që do të thotë aftësia për të kuptuar, gjykuar dhe e përdorur artin pamor në një shumëllojshmëri situatash dhe kontekstesh, jo vetëm brenda kontekstit programit mësimor dhe kërkesave të tij, por edhe në situata në të cilat ky art luan ose mund të luajë një rol të rëndësishëm. Me kurrikulën e re, arti pamor është strukturuar në tri kompetenca të cilat janë. Kompetenca e parë, krijimi artistik, ka të bëjë me përdorimin e ideve dhe organizimin e gjuhës pamore në një krijim artistik. Me përdorimin e mjeteve dhe teknikave artistike në realizimin e ideve nëpërmjet përdorimit të gjuhës pamore, me vlerësimin e ideve krijuese dhe ndarjen e përvojave me të tjerët. Kompetenca e dytë, realizimi i punimit, ka të bëjë me kuptimin dhe zbatimin e teknikave dhe proceseve artistike, 2 dhe 3 dimensionale, për realizimin e ideve krijuese nëpërmjet gjuhës pamore. Kompetenca e tretë ka të bëjë me vlerësimin e veprave të artit, me krijimin dhe analizimin e veprave artistike, duke bërë një gjykim kritik dhe estetik që i përgjigjet kësaj grupmoshe. Tematikat që përshkojnë lëndën e artit pamor. Bazuar në këtë kurrikul, lënda e artit pamor synon të përmbush tri kompetencat e lëndës, të cilat lidhen ngushtë me kompetencat kyçe që një nxënës duhet të zotërojë gjatë jetës së tij ose të saj dhe që harrien nëpërmjet tri tematikave kryesore. Tematikat përmbajtësore janë ato tematika që zhvillohen përgjatë programit dhe krijojnë kushte që nxënësit të ndërtojnë dhe të zbatojnë njohuritë, shkaftësitë, qëndrimet dhe vlerat në funksion të kompetencave në të lëndës dhe të kompetencave kyçe. Për çdo tematikë janë paraqitur njohuritë për secilën klasë të çdo shkalle përkatëse. Përshkrimi i secilës tematikë dhe përshkrimi i kompetencave lëndore që duhet të demonstrojnë nxënësit lidhur me tematikat përkatëse paraqiten vetëm në nivel shkalle. Kompetencat kyçe dhe kompetencat lëndore zhvillohen përmes tematikave të lëndës së artit pamor, ku në qendër të mësimdhënies janë nxënësit. Tematikat e artit pamor. Gjuha dhe komunikimi artistik ka të bëjë me faktin që nxënësit zbulojnë elementet gjuhës pamore dhe i përdorin për të realizuar idetë e veta
përmes imazheve. Rëndësi të madhe ka dhe eksperimentimi dhe ndarja e përvojave me shokët dhe shoqet e klasës. Procesi i eksperimentimit është shumë i rëndësishëm në krijimin artistik, pasi ndihmon aftësimin e nxënësve për të personalizuar tema dhe subjekte të ndryshme. Tematika e dytë, krijimtaria dhe performanca artistike. Nxënësit krijojnë punë 2 dhe 3 dimensionale në art dhe në dizajn, nëpërmjet përdorimit të teknikave të larmishme artistike. Nxënësit zbulojnë mundësitë shprehëse të këtyra të teknikave të larmishme, eksperimentojnë duke i përdorur me kompetencë në realizimin e punimit. Një vend të rëndësishëm ze për zgjedhja e qëllimshme e këtyre teknikave artistike. Për të dhënë idenë dhe mesazhin për një audiencë të caktuar. Tematika e tretë, relacioni art-shoqëri dhe çmuarja dhe vlerësimi estetiko-artistik. Nxënësit analizojnë dhe interpretojnë vepra të ndryshme arti dhe objekte të trashëgimisë kulturore në aspektin historik dhe social-kulturor. Duke ju referuar historisë së artit dhe të kulturës, nxënësit pasurojnë perceptimin për mjedisin që i rrethon, duke e njohur më mirë atë. Nëpërmjet kësaj tematike, nxënësit kuptojnë rëndësinë e rolit të artit pamor dhe të artistit në shoqëri dhe respektojnë opinionet estetike dhe kritike. Lidhja e lëndës së artit pamor me fushat e tjera kurrikulare. Arti pamor është i lidhur me lëndët brenda fushës së saj, por edhe me fushat të tjera të nxënit në kurrikul. Elementet e artit pamor, ritmi, harmonia, lëvizja, forma, ngjyra e tjerë, lidhen shumë mirë me disiplinat e tjera artistike, si teatri, muzika, kërcimi e tjerë, por edhe me matematikën, me gjuhën, me shkencat natyrore dhe shkencat shoqërore. Nxënësit nxiten të bëhen të vetëdijshëm për një numër procesesh që lidhen me karakteristikat kryesore të kompetencave cross-kurrikulare, të cilat krijojnë lidhje me njohuritë në lëndët e tjera. Kompetencat e artit pamor mundësojnë që nxënësit të përdorin informacionin, të zgjidhin problemin, të ushtrojnë mendimin kritik, të zbulojnë metoda pune efektive, të përdorin informacionin dhe komunikimin teknologjik, të zhvillojnë identitetin e tyre personal, të punojnë me të tjerët dhe të komunikojnë në mënyrë të përshtatshme. Kështu, mësuesit duhet u japin mundësinë nxënësve të konsolidojnë përvojat që ata kanë krijuar dhe t'i sillin ato në klasë, duke i pasuruar dhe duke u dhënë drejtim të mëtejshëm. Më poshtë do të paraqesim disa lidhje ndërlëndore të artit pamor me lëndët e tjera, të para përmes objektivave të njohurive. Arti pamor ka lidhje me shkencat e natyrës, ka lidhje me dukuritë natyrore, me karakteristikat e stinëve, natyra dhe karakteristika e vendeve të ndryshme, bimët, kafshët dhe figura e njeriut. Arti pamor gjithashtu ka lidhje me teknologjinë dhe etikë, kur kemi të bëjmë me gjetjen e informacionit, me përpunimin e tij, me prezantimin e informacionit. Arti pamor ka lidhje me gjuhët dhe komunikimin, sepse ne shprehim një mendim, e shkruajmë këtë mendim, përkthejmë të dhëna dhe argumentojmë këto mendimet e dhëna duke i pranuar ose jo. Arti pamor ka lidhje me edukimin fizik, sportet dhe shëndetin, tek lëvizja, ritmi, vallja, vallëzimi. Arti pamor ka lidhje edhe me shkencat shoqërore, lidhet me kulturën, me identitetin kombëtar, me kostumet, me patriotizmin, me atdheun dhe me familjen. Ky ishte prezantimi i art pamor 7 nga shtëpia botuese Albas për Kosovën. Librin e mësuesit mund ta gjeni tek portali i Albas dhe mund ta shkarkoni aty.